Jetë zonja Arboresha Kryeziu, kryetare Komisionit Parlamentar për Punët e Jashtme, deputete e vetëvendosjes. Zonja Kryeziu, përshëndetje. Përshëndetje për ju në studio, faleminderit për ftesën. Zonja Kryeziu, e gjithë kjo situatë që ka ndodhur në Kosovë, në veri të Kosovës, sulmi dhe mbas gjithë këtyre zhvillimeve të orëve që kanë treguar hap pas hapi detaje të reja, çfarë mendoni, si e shihni këtë situatë, komenti juaj? Në fakt është jashtëzakonisht shqetësuese ajo që ndodhi në Republikën e Kosovës dhe më saktësisht në komunën e Zveçanit të Dielën që e lan pas, që ka shqetësuar jo pak vetëm qytetarët e Republikës Kosovës, por me sa duket gjithë publikun e gjithë, sepse kemi parë që ka pasur reagime të shumta, madje edhe nga arena ndërkombëtare sa i përket sulmit terrorist që ndodhi në Banjsk të Zveçanit. Pra është një sulm terrorist i organizuar nga bandat kriminale me urdhër të Vučićit dhe këtë çdo herë më shumë po e konfirmojnë faktet që po gjeten nga policia jonë në teren pra pas operacioneve të shumta që ata në vazhdimësi kanë zhvilluar prej të dielës së Mtutje. Është shqetësuese sepse deri në këtë gjendje kemi arritur që çasja ndaj Serbisë nga Bashkimi Evropian nuk ka qenë dura dhe pikrisht për faktin se ka pasur tolerim të vazhdueshëm, të thirrjeve të vazhdueshme të Vučićit për të shkuar situatën drejt eskalimit në pjesën veriore të Republikës Kosovës dhe madje këtë ka bërë edhe disa herë të tjera më parë. Është shqetësuese pra se ndodhi një akt terrorist, si pasojë të cilit mbeti i vrarë një zyrtar i policisë të Kosovës, pra Reshteri Afrim Bunjaku. Megjithatë, unë besoj shumë që këtë akt do ta dënojnë faktorin ndërkombëtar tamam ashtu si duhet të dënohet dhe do të marrë gjitha veprimet e dhura ndaj Republikës së Serbisë ashtu si duhet. Zonja Kryeziu, nën kryetari i listës serbe është shfaqur në disa pamje brenda manastirit të Banjskës ku ndodhi shkëmbimi i zjarrit me policinë e Kosovës. Ai njihet si bashkëpunëtori Vučićit. Çfarë do të thotë kjo? Kjo e konfirmon edhe një herë tjetër, edhe më shumë faktin që ky sulm terrorist ka qenë i organizuar, i iniciuar dhe i mbështetur nga Vučić, sepse në krye të këtij grupi të terroristëve që gjithë prej tyre të armatosur rënd, por edhe të maskuar, ka qenë i udhëhequr nga Milan Radojčić, i cili po ashtu edhe është nën kryetari i listës serbe, pra mos harrojmë që lista serbe është ndërruar në një monstrum, të Vučićit që në përmjet akteve të ti kriminale të arrit të shkaktoj tensionet vazhdushme në Republikën e Kosovës. Pra, Milan Radojčić, mos harrojmë që është shpallur edhe personën ngrohtë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe kohë më parë, pikrisht për shkak të dyshimeve për aktet e tia kriminale, dhe i njëti pra ka udhëhequr një grup terrorist me synimin për të shkaktuar një akt shumë të madh se sa aq sa kanë arritur ata të shkaktojnë. Pra fakti që ata kanë futur vazhdimisht armë brenda Republikës Kosovës duke përdorur rrugë ilegale dhe ato po fshihen në përmanastire, tregon që kemi të bëjmë një situatë që definitivisht duhet ta trajtojmë seriozisht e në veçanti duhet ta trajtoj seriozisht dhe detajisht faktori ndërkombëtar e sidomos Bashkimi Evropian, sepse sigurisht shëplani tyre ka qenë që ky solm të rritet, e të shtrihet edhe më shumë dhe jo të mbetet me kaq, për çka më lejoni që edhe publikisht të falenderoj policinë e Kosovës për efektivitetin dhe saktësinë e tyre në të dielën pas sulmit terrorist, pra kanë të buar një përkushtim dhe një profesionalizëm të jashtëzakonshëm. Duhet të qëndroj pak tek policia e Kosovës, zonja Kryeziu, sepse nga disa raportime në mediat e huaja thuhet se Radojčić është plagosur gjatë shkëmbimit të zjarrit, madje po merr kurim në një spital në Serbi. Këto deklarata në fakt as nuk janë mohuar, por as nuk janë pohuar nga ana e policisë. A keni një informacion lidhur me këtë? Kështu thuhet, pra që ai është plagosur dhe që po shërohet në një spital në Beograd. Dhe nëse kjo është e vërtetë, atëherë po besoj që është dhe një tjetër argument për treguar që përgjësia çdo herë më shumë po bie mbi Vučićin, sepse terroristët duhet të sillen para drejtësisë dhe jo të mbahen fshehur siç po e mbahen Vučići Radojčićin. Pra nëse kjo është e vërtetë, po besoj që kemi një tjetër përgjegjësi që bie mbi supet e Vučićit, për cilin ai duhet të jap llogarinë herë mirë para faktorëve ndërkombëtar
përgjith ato akte terroriste që po i organizojnë në vazhdimësi në Republikën e Kosovës. Ditën e sotme ka patur një mbledhje të qeverisë, mbledhur nga zoti Kurti, dhe për familjen e policit të vrarë është dhënë dëm shpërblimi prej 50.000 eurosh, ndërsa presidenti e Kosovës i ka akorduar titullin nderi i Kosovës. Për sa i takon dëm shpërblimit, mendoni se është i duhuri? Un mendoj që asnjë çmim nuk do të kishte qenë i duhur për paktin që ata kanë humbur shtyllën e tyre të familjes, pra njeriu në tyre më të dashur, baban e burrin. Kështu që po besoj që edhe po të kishte qenë e 5 fishuar e 10 fishuar që shumë të ndar tani nuk do të kishte mjaftuar. Megjithatë, fakti që ata kanë një baba e një bashkëshort hero të Republikës së Kosovës, po mendoj që është krenari jashtëzakonisht e madhe me cilën ata do të jetojnë tani e tutje, e me cilën do të jetojmë edhe ne si qytetarë të Republikës Kosovës, pra duke pasur një hero policin Afrim Bunjaku. Unë e di që ka ndoar në shumë të caktuar, nuk e di nëse do të jetë e rrugës ta diskutojmë a është e duhura apo jo, është e rëndësishme që shteti Republikës së Kosovës ka marrë përgjegjësi ndaj kësaj familje, dhe unë besoj që ata do të marrë përgjegjësi për këtë familje kurdo që do të jetë nevojshme ta bëjnë. Shpallja e tre ditve të zis nga ana e Serbisë, duke bërë që të ndrohen rolet për agresorët, duke i trajtuar si heronjë, çfarë do të thotë për ju? Shiko, ata në vazhdimësi kanë tentuar ta luajnë rolin e viktimës, ndërkohë janë kryerësit e gjenocidit në luftën e fundit në Republikën e Kosovës. Fakti që shpallën tre ditë zije për tre terroristë të vrarë, e konfirmon edhe njëherë më shumë gjendjen e mjerueshme në cilën buqiqje Serbia ndodhen aktualisht, dhe madje fakti që në ndezjen e qirejnve për këta terrorist në Mitrovicën e Veriut morën pjesë Goran Rakic e Simic, që ka qenë dikur deputeti kuvendit Kosovës, të regon edhe njëherë lidhjen e drejt për drejt dhe shumë të fuqishme që këta e ka në mes vete. Dhe unë mendoj që Vučić, duke e parë vetën që ka humbur të gjithë fuqinë e ndikimit në Republikën e Kosovës, ai po e përdor të vetmin mekanizëm që tani për tani ka në duar, që është lista serbe, cilën e tash edhe më herët është ndërruar në një monstrum për t'i shtyer përpara aktet e tia kriminale. Kjo është shumë e rrezikshme për stabilitetin e Ballkanit perëndimor, e rajonit në përgjithësi, dhe unë besoj që kë do ta trajtojnë seriozisht Bashkimi Evropian dhe do të marrin vendime konkrete sa i përket qasjes që do të kenë të arqisë Serbis, dhe sa i përket tolerimi që ata e kanë pasur me Serbinit më tani. Këto ditë, zonja Kryeziu, janë shëqëruar me deklarata të forta nga gjitha kampet flasë. Duhet t'ju pyes pak për vetë pozicionin e Kryeministrit Kosovës, zotit Kurti. Ndaj ti, Vučić shprehet se Albin Kurti kërkon luft. Këto deklarata, sa dasha keqe i cilësoni? Kush do që thot që Albin Kurti kërkon luft, ose kush do tjetër që në këtë moment në përmjet deklaratave të tyre e mbrojnë Vučićin, për mua e mbrojnë krimin dhe e mbrojnë sulme terroriste. Në një moment të tilë, kur kemi fakte të qarta që tregojnë qartësisht dhe është mjaftësisht e kuptueshme që farë ka ndodhur në zveçan të djelën dhe të dalësh të thua që Kryeministri Kurti kërkon luft, është definitivisht e papranueshme. Prej kur ne kemi hyrë në procesin e dialogut, kemi dashur dhe kemi treguar interesin dhe përkushtimin ton maksimal për të shkuar drejt normalizimit të raporteve në mes të vendeve. Dhe këtë kemi dëshmuar me faktin që kemi qenë të gatshëm, ta pranojmë dhe nënshkruaj marrëveshjen cilën nuk e ka pranuar, nuk e ka nënshkruar Vučići dhe përkundrazi e ka shkelur atë në vazhdimsi. Në këto momente, në një situatë të tillë kaq të ndihshme dhe fragjile si kjo, unë mendoj që kushdo që mendon të jap një mendim kritik të vetin dhe të kritikoj Kryeministrin Kurti, duhet ta gjykoj drejt situatën prej fillimit e deri më sot, se kemi ardhur në një situatë të tillë pikrisht sepse nuk janë adresuar kritikat në vendin e duhur. Dhe për faktin që kemi pasur një adresim të tillë, kemi toleruar agresorin që të organizoj një akt terrorist pak ditë më parë, që do të thotë që sigurisht ai do të jetë i gatshëm një akt terrorist. Po, kemi ndërprerje të linjës, edhe pse jemi drejt fundit të bisedës, ndoshta mund të rikthehemi edhe një herë me zonjën Kryeziu. Nuk e di, është rikthyer linja?
Isha në pyetjen e fundit në fakt me zonjën Kryeziu, por për ta përshëndetur sepse kemi këtë lidhje të drejtë për drejtë. Po, patëm një shkëputje të linjës zonja Kryeziu, po për ta mbyllur bash, dhe duke ju falendëruar shumë që ishit me mua në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Për ta mbyllur atë çka po thonit. Po, kërkoj falje, sepse do shta kushtet nuk janë të përshtashme për zhvilluar këtë intervist, me gjitha të... Gjithë se si ne e përfunduam, shumë e rëndësishme që kritika të adresohet në adres të duhur, së të mësë në këto momente shumë të ndihshme, kur qëpar do loj vendimi, qëpar do loj veprimi, ose qëpar do loj qëndrimi mund të ketë dikim pjasë dhe konshtëm. Unë ju falenderoj shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë, edhe pse jeni shumë angazhuar në këtë momente dhe nuk ka patur një vend fiks për të realizuar këtë intervistë, rëndësi ka gjithçka që folëm, faleminderit. Faleminderit juve, punë të mbarë. Mirë, ne do të shkëputemi tani për një hapësirë publicitare, pas pak në studio me mua do të jetë zoti Besnik Mustafaj.